الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلندريمت لفدريمت أدريمت حمدي تشوف ذتم الله عز وجل. Ndërsa salavate dhe selamet të përzemërta i dërgojmë shëmbulltirës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre që ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit, Allah në bën për tyre, amin. Vëllezër të dashur besimtar, temat të cilën fillimisht do të përkujtoja veten time, pastaj insha Allah do që përkujtoj edhe juve, ka të bëj me temën pritja e Ramazanit. Orë të pakta dhe do të shëndrit dielli i agjerimit. Orë të numruara do të arri misafiri i shumë pritur, misafir i zemrave tona, të cilin e kam pritur zemrat e besimtarve musliman me shumë malë. Se a do të arrin këtë misafir e të shfrytëzojnë mirësit e tia, ose jam brengosur se val, ndoshta do t'i kap ata e gjeli i vdekjes dhe do t'a humbin mundësin e shfrytëzimit të këti misafiri. Pak orë dhe do t'hi muaji i Ramazanit. Do të filloj agjerimi i ti, muaj i stërmbushur me ibadete, në të cilin Allahu i lartë madhërishëm shpërndan begatit e tia. Muaj që Allahu i lartë madhërishëm pranon lutjet. Muaj që Allahu gjelleshanuhu i falë mëkatet. Muaj në të cilin mbyllen dyert e xhehenemit dhe hapen dyert e xhennetit. Muaj të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shpresonte me muaj të tërë, luteshte me muaj të tërë që Allahu i lartë madhërishëm të ja mundësoj arritjen e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mallin që e kishte për këtë muaj, për dëshirën e flakt të ti që ta arri Ramazanin dhe ajshë ndosh e mirë, për arsye të mirësive të shumta me të cilin na vinë ky misafir, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam bënte lutje dhe thoshte: Allahumme barik lena fi Rajab wa Sha'ban. Thoshte: o Allahu in, të lutemi na jep bereqet, na begaton neve muajin Rajab dhe Sha'ban, wa balligna Ramadan, dhe të lutemi na mundëso që ta arrim Ramazanin dhe ne të jemi shëndosh e mirë. Pra, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, vëllezër të dashur, e ka pritur Ramazanin, e ka kërkuar nga Allahu që ai Allahu të ja mundësoj arritjen e ti. Muaj Ramazanit, sa shumë o vëllezër, hyn në këtë muaj nga vëllezërit ton besimtar, dhe në këtë muaj të bekuar, muaj të mirësive, të begative të shumta, kanë hyrë në të duke qenë mëkatar, ndërsa gjatë agjerimit, gjatë kryerjes së ibadeteve, këto vëllezër u penduan, u kthyen te Allahu xhelleshanuhu, hoqën dorë nga mëkatet dhe u konvertuan në besimtar të devotshëm tek Allahu xhelleshanuhu. O vëllezër, sa e sa nga vlezrit ton i ka plon muaj i agjerimit dhe ata janë të nevojshëm jashtë mase
për nevoja të ndryshme të jetës së tyre. Dhe kur ata hynë në këtë muaj të bekuar, kur ata filluan ibadetet në këtë muaj të bekuar, dhe gjatë agjerimit dhe gjatë këti muaji, Allahu i lartë madhërishëm, u ashtoi mirësit e tyja ndaj atyre, dhe kur përfunduan muajin e Ramazanit, ata përfunduan me marjen e shumë mirësive nga Allahu Gjelleshanuhu. Për atë o vlezër të dashur, duhet që ne të lutemi që Allahu Gjelleshanuhu të na mundësoj arritjen e Ramazanit dhe ne të jemi shëndosh e mirë e të shfrytëzojmë ditët e bekuarët të tia, të shfrytëzojmë shpërndarjen e mirësive të Allahut dhe shumë fishimin e tyre, dhe ne të jemi pjesë e mirësive të Allahut. Pastaj ne le të lutemi gjithmonë shumë që Allahu i lartë madhërishëm të na arri edhe shumë e shumë Ramazane që ne të marim nga mirësit e tia. Pasi që jemi disa orë para shëndritjes së dellit të agjerimit, unë insha Allah do të shfrytëzoj rastin që pikë së pari të këshilloj veten time, pastaj insha Allah edhe juve me disa çështje tepër të rëndësishme sa i përket pritjes së muajit të Ramazanit. Si çështje të parë, o vëllezër, e kam veçuar dhe e kam quajtur: O Allah, le të agjerojmë Ramazanin dhe le të shfrytëzojmë ditët e tia me ibadet, kërkim falje dhe lexim të Kur'anit. Vëllezër të dashur, të parët tonë, siç aluduam pak më parë, kur përfundonte agjerimi i muajit të Ramazanit, dhe ata në vazhdimësi për 6 muaj me radhë e lutnin Allahun që Allahu Gjelleshanuhu t'ua pranoj veprat e kryera në muajin e Ramazanit. Ndërsa 6 muaj të tjerë ata e lutnin Allahun Gjelleshanuhu që ai Allahu t'ua mundësoj arritjen e Ramazanit. E gjithë kjo lutje, e gjithë kjo sakrificë, ju lutem të analizojmë këtë çështje. 6 muaj me radhë ta lusish Allahun të t'i pranoj ibadetet. Dhe 6 muaj të tjerë ta lusish të ta mundësoj arritjen e Ramazanit. Përse e gjithë kjo sakrificë? Përse e gjithë kjo lutje ndaj Allahu Gjelleshanuhu? Përgjigja e kësaj pyetje është vetëm nga mirësit e shumëta të cilat ne i kemi në prak të dyerve tona, ku edhe disa orë do të fillojmë të jetojmë ata, për arsye të mirësive të shumëta që Allahu i zbret në këtë muaj, për këtë arsye, ata e lutnin Allahun Gjelleshanuhu shumë. Ndërsa kemi safir o vlezër, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, në disa hadithet të ti sqaron mirësit dhe begatit që neve të nëndzit që ne të presim këte muaj me ibadet, me kërkim falje, lexim Kur'anit, veprat të mira dhe largim nga veprat e këqia. Ndërsa sa për ilustrim që ne të pregadisim shpirtin ton për këte misafir që vjen një muaj në vit e na vjen me shumë mirësi, se pastaj të pregadisim gjymtyrët tona dhe të vendosim me shpirtin ton dhe gjymtyrët tona që do ta shfrytëzojmë deri në maksimum këtë muaj, sa për ilustrim dhe shembull, unë do t'ju përkujtoj me disa nga mirësit të cilat ne i kemi në pragun e dyerve tona, të cilat do të fillojnë shpërndarja e tyre edhe disa orë. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam: Men same Ramadane imanen wa ihtisaben gufira lehu ma te kaddeme min dhembi. Thot, kush prej jush
اجرن موين رمضانت ايمانا واحتسابا مبيندي تبلوت من ايمان تمرفل ت الله جل شانه دوك لفيزور ايمان نزمرن اتي sa që ajnë djen një shpirtin e ti, një knaqësi për ardhjen e Ramazanit, djen një knaqësi, pastaj për agjerimin që do ta bëj, edhe kryon atmosferë në shtëpin e ti, pregadit familjen e ti, për këtë misafir të madhë dhe i shtohet imani dhe mali për këtë misafir, kur e kujton, do me thonë Allahun, e kujton agjerimin, e kujton flijimin, që do t'a bëj për hir të Allahu, që nuk do t'haj dhe nuk do t'pi, edhe në kjo është pra dashuria e sinqert e imanit në Allahun Gjellëshanu. Pra kush e agjeron me këte iman, pra me mal, me gzim, edhe në hare, në lumturi, e pret këte mua edhe e agjeron, pastaj, wahtisaban dhe duke bër hesab dhe llogarit në veten e ti mirësi të cila do t'ja jep Allahu që i ka veçuar dhënjen e tyre në këtë muaj dhe për agjëruesit atë e kap edhe më shumë ajo emocioni, dashuria, ndjenja e afërsis ndë Allahu Gjelleshanuhu dhe vetëm mundohet që t'jep maksimumin nga aj, që sa më shumë të merë nga këto mirësi, së bashku me familjen, së bashku me farefisin e ti, a e dini se çfarë mirësi shof lezër do t'i jep Allahu këti besimtari që agjeron me këtë iman dhe logarit gjithmon mirësi dhe i pret ato me mal nga Allahu Gjelleshanuhu, gufire lehu ma te kaddeme min dhembihi. Allahu do t'ja fal ati mëkatet të cilat aj i ka vepruar gjatë vitit të kaluar. A ka ma mirë o vlezër, a ka ma mirësi se kemi bërë gabime, kemi bërë gjinahen dhe Allahu Gjelleshanuhu, kemi bërë gabime gjatë një viti dhe na ka ardhur misafiri dhe me obligueshmërin e agjerimit që kur ne do t'i bëjmë dhe fare ato gabime nuk do t'i kemi më në për ne. Nuk do t'i kemi dhe nuk do t'gjikohemi për to. E kush na jep këtë mirësi o vlezer përveç muajit të Ramazanit dhe agjerimit të ditëve të tija. Me një hadith qeter o vlezer të dashur, duke na kujtuar pejgamberi alayhissalam, mirësit e këti muaji, që ne vërtet të mundohemi në maksimum, dhe ne ta lusim Allahun, edhe më pastaj që të ne i pranoj aj këto lutje dhe ibadete që ne i bëjmë gjithë të muaji, thot, men fetare sa imen, kene lehu mithle e gjrihi, gër ennehu la jenkusu min e gjri sa imin shej, thot pejgamberi alayhissalam, cili prej jush bën kujdes dhe thirr farefisin, dhe jep të tjerve iftar, dhe sa ma shumë që jep iftare të tjerve, do ta merë sevapin, subhanallah. Vetëm këtë kujtoni, o vlezër. Do ta merë, thot pejgamberi alayhis salam, sevapin e njëjtë, si kurse e ka marë agjeruesi i asaj dite, ndërsa agjeruesit nuk i paksohet sevapin nga ai. Paramendo, nëse ke thirë për iftar, 5 vet apo 10 vet, do të marrish sa se vape mirësi nga Allahu ka marr ai, aq do të marrish edhe ti që i ki thirrur pra në iftar. Pastaj thot pejgamberi alayhis salam, "Lis-sa'im 'inda fitrihi da'watun ma turad." Po ashtu të bëjmë kujdes o lezër, nga mirësit që ne edhe disa orë edhe do të filloj shpërndarja e tyre. Është edhe kjo mirësi e Ramazanit dhe agjerimit ku thot pejgamberi alayhis salam, agjeruesi në fitrin e ti, në ditën që e ka agjeruar, dhe pastaj e ka ngrën iftarin, da'watun ma turad, më së pakti një dua që e ka bërë gjatë ditës kur ka qenë agjerueshëm, nuk i kthehet prapa. Ho vlezër të dashur, pa ka more, më mirësi e cila na pret edhe disa orë.
a ka ma knaqësi që ne e kemi të sigur një lutje të pranuar nga Allah Leshanuhu. Dhe nëse vërtet jemi të nevojshëm për diçka që të na jep Allahu, atëherë le ta shfrytëzojmë ditën kur ne jemi agjërueshëm me lutje të sinqert nga Allahu dhe ne bi iznillahi ta'ala më së pakti një prej tyre do ta kemi të pranuar nga Allahu Xhelleshanuhu. Po ashtu o vëllezër të dashur, nga mirësi tjera që i ka ky muaj e që ne duhet t'i japim zor në maksimum, në maksimumin e forcës tonë që ta shfrytëzojmë këtë muaj, le ta dim se nga mirësit e këti muaji është që ki muaj është muaji i Kur'anit, është muaji i sadakave, është muaji i faljes, është muaji i përkujtimit të Allahu Gjellëshanu, është muaj që duhet vizituar farefisin, është muaj i shun punëve të mira për atë të ngrisim duar tona dhe le ta lusim Allahun Gjellëshanuhu që të na mundsoj të shfrytëzojmë e të na jep shëndet e jetë e pastaj të lusim që të na i pranoj ato vepra se vërtet pranimi i tyre konvertohet në shumë mirësi nga Allahu Gjellëshanuhu. Çështja e ditë o vëllezër që do ta kisha veçuar në pritjen e këti muaji është që ne duhet bëjmë kujdes të pendohemi sinqerisht te Allahu, të kthehemi sinqerisht te Allahu i lartëmadhërisëm me teube dhe pendim, dhe dhënje fjalë Allahu Gjellëshanuhu, që ne insha Allah do të jemi nga ta besimtar, që do të organizojmë jetën tonë, do të jetojmë në bazë të urdhrave dhe ndalesave të Allahu Gjellëshanuhu. Vëllezër të dashur, nuk ka muaj, nuk ka qast më të përshtatshëm, më të mirë se Ramazani për të kthyer te Allahu Gjellëshanuhu. O vëllezër, nëse nuk kthehemi te Allahu Gjellëshanuhu në Ramazan, vall kur do të kthehemi atëherë? Nëse nuk i japim besën Allahu të lartëmadhërisëm që unë insha Allah do të jetoj në bazë të urdhrave të Allahu Gjellëshanuhu dhe ndalesave të Allahu Gjellëshanuhu. Nëse nuk ja japim fjalën në Ramazan, vall kur është mundësia jashtë Ramazani që ne t'ja japim fjalën Allahut për kthim, pendim dhe shtim të veprave të mira. Për atë le ta shfrytëzojmë këtë misafir me mirësit, faljen dhe shumë begativit e tjera që na vinë. Le ta shfrytëzojmë që ky Ramazan të jetë edhe kthimi i jon për tek Allahu Gjellëshanuhu. Dhe mos thuani kurin e kurës se unë kam shumë gabime dhe nuk më bën mua dobi kthimi. Mos e thuaj këte, por thuaj se rahmeti mëshira e Allahu Gjellëshanuhu është shumë e madhe se sa gabimi im. Wallahi kështu është, wallahi mëshira e Allahu të lartë madhërishëm, rahmeti i Allahu të lartë madhërishëm është shumë më i madh se sa gabimi dhe gjinahu jot. Për atë është le ta shfrytëzojmë këtë muaj, këtë misafir që ne të jemi kthyer sinqerisht për tek Allahu Gjellëshanu dhe të jemi penduar. Në lidhje me këto vëllezër të dashur, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke transmetuar një hadith kudsi nga Allahu i lartëmadhërisëm, ju lutem ta dëgjojmë me vëmendje. Thot Allahu në një hadith kudsi: Ya ibni Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wa la ubali. Thot Allahu, o biri i Ademit, derisa ti më bën lutje mua, ju lutem ta dëgjojmë, derisa ti më bën lutje mua dhe derisa ti ke shpresë në faljen dhe rahmetin tim, unë do të fali ti ma kane minke,
mëkatet që ti i ke bërë, wala ubali, dhe s'jan sent falja e mëkateve për mua. Ja ibni Adem, lau belagat dhunubuke, anan e sema i thumme stëgëfërteni, gëfërtu leke, wala ubali. O biri Ademit, si kurse mëkatet tuaja, ta ken arritur edhe kulmin, dhe me thonë, pjesën më të lartë të qelit, atë shumë gabime të kesh bërë, e më pastaj, ti pendohesh, kërkon falje, edhe nëse gabime tuaja kanë arritur kupën e qelit, unë do t'i fali ato gabime dhe ajo sens është për mua. Jebni Adem, inne ke lau e tejteni bi kurabil ardi khataja, thumme lakiteni la tushliku bi shejha, la tejtuke bi kurabiha makfire, o biri Ademit, si kurse të më vishti tek unë dhe jem bushur me mëkate, aqë ka bëke bërë mëkate sa është madhështia e tokës, unë po aqë do të vi me falje për ti, edhe nuk është send kjo për mua, nëse ti nuk më ke bërë shok mua në adhurim. Për ato vlezër të dashur, le të jetë kjo Ramazan, pra Ramazani që ne do të kthehemi të Allahu Gjelleshanuhum. Pëse thot për jambelë sëlam, walladhi nefsi bjedi, lau lem të dhnibu, le dheheb Allahu bikum, wa gja e bikomin ju dhnibun. Betohet për jambelë alehi sëlam në Allahu dhe thot, pasha shpirti në dorën e të cilit është aj, pra betohet në Allahun. Nëse ju nuk bëni mëkate, Allahu do t'ju zhdukë juve, do të sjell një popull tjetër të cilët bëjnë mëkate, por pas bërjes së mëkateve, ata pendohen të Allahu Gjelleshanuhu. Pra, le ta shfrytëzojmë me pendim dhe tëube këtë misafir të Allahu Gjelleshanuhu. Çështja e tretë o vlezër që është tepër e rëndësishme, është bojkotimi i kanaleve televizive dhe platformave të ndryshme të internetit, të cilat përmbajnë në vete harame që ndalesat Allahu Gjelleshanuhu, po ashtu të cilat neve ne humbin kohën. O vlezër të dashur, ne jemi në prag të Ramazanit. Dhe elhamdulillah, në Ramazan qëtash, shejtanët Allahu do t'i mbyllë në zinxhir. Dhe nuk do t'ju jep mundësi atyre që të vinë edhe të na mashtrojnë neve. Mirë po, shejtani ka bërë para pregaditje. Ai është para pregaditur, i kalon disa punë këtu, të cilat e luajnë rolin e shejtanit, edhe na marrin neve kohën, edhe na harxojnë neve kohën, edhe janë sebeb që na ndalojnë ne të shfrytëzojmë këtë muaj të bekuar dhe mirësit e këti muaji. Ajo që mësë shumëti e kryen punën e shejtanit dhe na pengon neve mësë shumëti që ne vërtet të jetojmë këtë muaj nën adhurimin e Allahu Gjelleshanu dhe marjen e mirësive të tia, pengesa më e madhe e është programet e ndryshme televizive. Pastaj edhe platformat e ndryshme të internetit, të cilat neve na e marrin kohën dhe na privojnë neve nga marrja e shumë mirësive të Allahut. Për atë o vlezër të dashur, le të bëjmë kujdes që të paktën në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, le të blokojmë kanalet, le të blokojmë platformat e ndryshme të internetit, le të lëmë kanalet televizive dhe platformat e internetit të cilat janë të dobishme, të cilat na ndihmojnë që kanë përmbajtje fetare ose që kanë përmbajtje edukative. Ndërsa, përgjegjësi kryesor, që duhet të ruaj familjen e ti nga vjedhja e televizorit dhe internetit të mirësive të Ramazanit dhe agjerimit, janë prinderit. Për atë le të bëjmë një plan që ne të kufizojmë çështjet e tilla që të marrim sa më shumë nga mirësit e Ramazanit dhe agjerimit. Njëjtë në këtë
Cuptim është edhe marja e tepërt me çështjet politike të vendeve tona. Është edhe marja e tepërt dhe harxhimi i kohës dhe energjisë duke bërë analiza të partive politike. Të paktën në këtë muaj të Ramazanit, le të largohemi nga bisedat e tilla, le të largohemi nga temat e tilla dhe le të merremi me leximin e Kur'anit, adhurimin e Allahut, lutjen e Allahu Gjelleshanu. Ndërsa, si çështje të katërt o vlezër, është një thirrje për vlezrit ton tregtar. Duhet të bëjnë kujdes që tregtarët musliman gjithmonë të jenë të sinqertë dhe të drejtë. Ndërsa, kjo kërkesë është edhe më e madhe kur është muaji i Ramazanit. Le të bëjnë kujdes, le mos të ngrisin çmimet dhe le të jenë të drejtë bile në këtë muaj, le të jenë edhe më të mëshirshëm, edhe më tolerant. E nëse tregtarët musliman janë të tillë, le ta dinë se kanë fituar gradën më të lartë e cila ekziston për ta fituar, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "At-tajir as-saduq al-amin", tregtari i cili është i drejtë, është besnik në tregtin e tij, në punën e tij, me an-nabiyyin, para mendoni o vëllezër, në botën tjetër do tjetë në të njëtën grad me pejgamberët Allahut, was siddiqin në gradën e të mirëve, was shuheda dhe në gradën e dëshmorve. Lusim Allahun Gjelleshanu me emrat e ti të bukur dhe cilësit e tia të larta, të na jep shëndet, të na jep forcë që ne të presim këtë Ramazan, të shfrytëzojmë dhe në fund të ti të dalim fitimtar, të fitojmë knacin Allahut, faljen e ti dhe pranimin e lutjeve, largimin nga zjarri i gjehenemit dhe fitimin e gjennetit. Allahu na i mundsoft. Amin. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.